Përshëndetje për të gjithë, gëzuar Dita e Forcës, gëzuar Dita e Ushtrisë sonë. Sot është një ditë krenarie për gjithë popullin e Kosovës. Është ditë krenarie sepse ushtria jonë e sotme është pasardhëse e denjë e krenare e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, e djemve e vajzave të cilët vunë themelet e lirisë sonë, kurse sot këta djem e vajza që i shihni na bëjnë krenari jo vetëm brenda vendit, por edhe kudo që ata shërbejnë në akademi, nëpër vende të ndryshme të botës ku studiojnë tek shtetet aleate, por po ashtu edhe në operacione për paqe e stabilitet në vende të ndryshme të botës ku ata shërbejnë krah për krah me aleatët tanë. Ushtria jonë çdo ditë po forcohet, ushtria jonë çdo ditë po bëhet më operacionale, më ndërvepruese dhe më profesionale, edhe natyrisht që në radhët e ushtrisë sonë çdo ditë po shtohen edhe djem e vajza të tjerë të cilët dojnë t'i shërbejnë atdheut. Jemi jashtëzakonisht krenarë me punën e tyre, ata janë garanca më e fuqishme së bashku me Policinë e Kosovës dhe institucionet e tjera të sigurisë për sovranitetin tonë, për integritetin tonë territorial, për mbrojtjen e shtetësisë sonë dhe për mbrojtjen e çdo qytetari të Republikës së Kosovës. E falenderoj komandantin për leadershipin, natyrisht edhe ministrin për punën e jashtëzakonshme dhe së bashku do të ecim përpara për ta bërë ushtrinë tonë edhe më të fortë çdo ditë në mbrojtje të shtetit tonë, i cili është ndërtuar me shumë sakrificë. Urime edhe gjithëve edhe një herë Dita.